Unë besoj dhe kam bindje për këtë gjë, që deklarimet e Nureddin Tumani dhe të Enrik Hoxhajt janë bërë publike vetëm e vetëm për të dëmtuar vimësinë e këtij hetimi. Është një hetim që nëse finalizohet, dhe këtu bashkojmë atë që tha mentori pak më parë dhe Eugeni, që nëse finalizohet është një bingo, të godasësh 8 organizata kriminale në një hetim dhe të zbardhësh 18 ngjarje kriminale, pra me të vërtetë është një sukses jashtëzakonisht i madh, aq më tepër për një vend si Shqipëria. Por këto gjëra, këto publikime, mediatizime, pastaj fillon dhe kjo pjesa e intrigës. Tani, e kuptoni çfarë ndodh? Thuhet Nureddin Tumanin e ka shitur Enrik Hoxhaj. Në fakt, Enrik Hoxhaj e ka marrë nga vendi i ngjarjes në Elbasan, të plagosur, e ka çuar në Fier, ka kaluar çdo postblok dhe nuk ka njoftuar policinë, por ka njoftuar kirurgun dhe infermierin për ta mjekuar. Pra, në qoftë se Enrik Hoxhaj do ta shiste Nureddin Tumanin, pra tek Taloçela, siç u tha atëre, po unë vazhdoj të këngul që Taloçela s'ka ditë gjëfare për atë histori dhe është tjetër kusht në këtë lojë, dhe vim tek ajo që a do shkojmë lart e politika, unë dyshoj që do shkohet lart, po a ka fije që të çojnë lart? Po, ka fije, sepse organizatat kriminale që i kanë pajtuar këta vrasës, janë përfshirë në fushatën elektorale. Mentori që është nga ajo zonë di shumë mirë që ata janë përfshirë në financime, në mbështetje, cila është mbështetja? Në mitingje, kanë ndikuar te njerëzit ku kanë reputacion dhe u ka thënë që të votojnë për këtë forcë politike ose për këtë forcë politike. Tjetra, kanë në zonat ku kundështari, pra forca tjetër politike, është në avantazh. Kanë tentuar të kërcënojnë njerëzit, t'i demotivojnë. Sigurisht, nuk kanë kërkuar që të votojnë, pra nga PD-ja të votojnë për PS-n, po i kanë kërkuar që ditën e zgjedhjeve mos dalin votime. Dhe kjo gjë ne e dim që është bërë. Dhe ne, kur themi ne, u marë përsi për qytetarët, ne kërkojmë pikërisht këto lidhje. Pra, ne duam një personazh të tipit Tomaza Busheta, po Nureddin Tumani nuk është Tomaza Busheta, ne e dim shumë mirë që ai s'është i këtij niveli, do këtu bashkohem me mentorin e me... Pra, këta janë ata që unë do t'i quaja punëtorët e krimit organizuar. Ne e jemi ende larg tek... Pra, nga punëtorët do kalosh tek brigadierët, nga brigadierët pastaj do kalosh tek përgjesit, dhe nga përgjesit do të vesh tek struktura drejtuese. Ajo që po thot tani që ky i tha, e kam vetëm një minutë dhe e mbylla. Ky i tha, ai e shiti, ky ka deklaruar. Këto thashë theme dhe këto teori konspirative shërbejnë si motiv që bandat vrasin njëri tjetrin. Atë që çfarë ndodh? Vritet dikush? Kujdes. Policia thot, dyshohet se e ka vrarë ky grupi sepse dyshohet që ky kishte vrarë të tjetrin. Policia s'ka prova. Por këta ose kanë prova indirekte ose funksionojnë mbi bazën e këtyre thashëthemeve dhe teorive konspirative. Problemi i madh këtu është si ka mundësi që sot të gjithë shqiptarët e dinë se çfarë ka thënë ky burri aty në burg, në prani të dy apo tre njerëzve, mbi gjithë këtë histori që ky do e shiste, ky do e vriste, ai e priti, ky i tha këtij, ky i tha atij, dhe këto dalin në media sot.